Sezoni i verës i gjen gjithmonë vajzat pogradecare të apasionuara pas volejbollit, buzëligjenit të Ohrit për të përgatitur për kampionatin që pritet të nisë së shpejti. Trajneri i U18-s Lazi Kërxhalli kujdeset që vajzat të mos shkëputen nga volejbolli dhe në këtë mënyrë ruan edhe traditën e stërvitjes së vajzave pogradecare në Rër. Klea Kodra, ish volejboliste e ekipit të Pogradecit, tregon se është kthyer në Pogradec vetëm për të stërvitur në këtë lishen nga profesor Lazi, pasi Rëra është një nga elementet që e ndihmon më së miri në këtë sport. Për mua kjo është një plus i madh, stërvitesh në Rër është gjithmonë një avantazh kur hyn në parket. Unë kam sinuar gjithmonë që verën të stërvitem sa më shumë për të paraprirë kampionatit. Prandaj edhe zgjodha të vi nga Tirana dhe verën ta kalojnë Pogradec vetëm për arsye që të vi dhe të stërvitem këtu me profesor Lazin dhe me vajzat. Kodra shton se ekipi i U18-s ka vajzat të talentuara dhe Pogradeci është i mirë përgatitur për sezonin që do të nisë. Për kampionatin kombëtar U18, vajzat janë moshe vogël, vjet kanë marrë pjesë me U20-ën. Kam përshtypjen që me përgatitjen fizike që po marrin këtu në kampionat do të na përfaqësojnë densisht, besoj. Pogradeci mosha U18 normalisht synojnë objektivin të hyjnë në katërshe. Pse jo, me vajzat që janë është i përbërje shumë e mire dhe për të synuar titullin kampion, po objektivi është për të hyrë në katër.